Të dashur privejista, jo ku e mirë këtyrë sërish bashk me pjesën e dytë të emisionit, ku do të vazhdojmë me rubrikën e vërtetë e pavërtetë, se çka ka mrena në tonë, unë nuk e di, do të shruem se çfarë kam përgatitur gazetarët tanë, e para se të shruem këtë rubrikë, unë juftoj të jeni pjesë jone edhe për mes portalit, për më të reja të showbizit prive.al. I shruem e vërtetë e pavërtetë. Anulohet dueti Tuna dhe Vic Papa. Ky informacion është jo i vërtetë. Ishte planifikuar dhe paralajmëruar që dueti i dytë mes Tunës dhe reperit Vic Papa të publikohej para 2 muajsh gjatë sezonit të nxehtë. Por dyshja e EBNZ nuk e lançuan projektin e kjo bëjë që shumë kurto dyshoj e të komentoj se kënga ka dështuar. Por Privé merr vesh se bashkëpunimi nuk është anuluar, thjesht është thyrë për më vonë. Se Dio nuk po hum kohë dhe sapo ka përfunduar xhirimet e videoklipit të saj më të ri solo në Shqipëri. Emina Qulmula i jep fund karrierës si modele. Ky lajm është jo i vërtetë. Një ndër modelet e para që shkëlqeu në pistat e modës botërore ka kohë që është larguar nga skena që e bëri të famshme. Fillimisht martesa e më pas edhe statusi i të qenurit nën ishin arsyet e kësaj pauze. Por pavarësisht periudhës larkamerës dhe jetës në Amerikë, Qulmulaj nuk i ka dhënë fund karrierës pasi që ajo ka edhe disa oferta që prit të nisë punë pasi që të rritet vajza. Gold AG, bashkëpunim me Kaltrina Selimin. E ky lajm është më së vërtetë. Përpos që është e vërtet, ky projekt do të vijë shumë shpejt në treg. Pas këngëve veçma që i kam pasur gjatë verës, dy artistët bëhen bashkë për të parën herë. Muzika është krijuar nga Gens Pelvukaj, e ndërsa teksti nga Gold AG. Videoklipi i cili do të marrë vulën e Urban Graphics do të fillojë xhirime gjatë këtyre ditëve.